Se më tani në mënyrë tradicionale drejtoria e policisë rajonal në Frizaj organizon mini maratonën për nder të ditës së shtrimit të Frizajit, por në këtë vit është pak më veçantë për arsye se Frizajësit po festojnë 150 vjetorin e themelimit të qytetit të Frizajit. Sot çish e pat edhe ju o organizua nga ora 14 filloi vrapimi i mini maratonës. Shtegu i cili është i gjatë rreth 5 km, numri pjesëmarrëse ishte i konsideruar dhe mund të them se edhe të interesurit ishin jashtëzakonisht të lartë, numri i lartë, për faktin se 510 fanela kanë qenë gjithsejt, 510 atë janë shpërnda, të tham kushtimisht janë shit, dhe vlera e një fanele ka qenë 5 euro, dhe ato mjete do të grumbullohen dhe në bashkëpunim me qendrën për punë sociale do të përzgjidhen familjet me nevojë dhe ato do të shpërndahen atyre familje. Pra, kë event, kë organizim i kësaj mini maratone sa ka karakter sportiv, paq edhe human. Unë arrita që me sukses ta kaloj shtegun 5 km, tani se cila pozitë ka qenë me siguri se komisioni po vlerëson atje mbrapa panesh rezultatet dhe do të shpallë fitusit. Vendet e para deri te vendi i tretë do të marrin medalje, se edhe vendi i parë do të merr nga një kupë. Në garë shumë mirë, hera parë që marë pjesë, e kam pas gjithë andër, i kam lutë gratë e këshive, hajde më i vrapojmë, asë një s'ka artë, kur kam pak të më një herë kam marë bluzën, dhe shdo marë pjesë, shumë mirë. Një policat e ditë më ka thanë që atë ditë që më ka thanë këta kemi fitu. Se di, se kam përjetu në herë këtë loj gare. Kur kam qenë fëmijë kam luajtur futboll shumë, deri në 16 vjeç. Tash shumë mirë, së di. Era parë që fitosh në Kosovën. And I came out excited for this race today. I heard about it, so a bunch of us from Camp Bonsall came to support this event. I love to run, so anytime I get an opportunity to run, I like to come out here. And it's always a plus to win. I run a lot, so I train for little runs like this, but it was exciting to come through the flags and all the people and see all of them cheering me on. I run a lot, like back home in the United States. I've done a lot of competitions here. Different countries that support NATO mission here put on different races, and so I get an opportunity to run quite a bit. It's not my first win, but I don't win every race either. Mos çështo. Tani në kategorinë e pionierëve. Vendi i parë pse ana nuk e kumojnë timon, është numri 202. Ajo vajza me gjimnastik që po mirët. Emrin Toko Çer kemi këtu. Ju kisha lutë edhe pjesëtarët e policisë Kosovës që të vi këtu dhe t'i ndajnë shpërblimet për më të mirët. Iris Trena. Vendi i parë do të merë kupën, medalje, gjithashtu 1000 euro për vendin e parë. Gjithashtu në përgatitët në pozitën e dytë, 147 në uri, po, për vendin e dytë, 147. Para me dhe të vodrat, dhe kemi e vrapu me zonë, këto dhe të qëtë.
plotësor shpërblimi. Numri 096 e ka zonë verën e pare, vetë me seniorit të nga kam rinë këtu. E kësha lut? A një prestar nga Kone Amerikani që të da daj shpërblimi për vendin e parë. 096. Në konkurrencën e veteraneve, 0 prej Elbasan. Veteranëve. Nga Elbasani. Ju kësha lut, të jemi për vendin e parë. Mi njojem medalja dhe kupën. E të ne kryshën e vendin tretë, ju kësha lutë. E kemi Ajonin këtu. Një duar të kiti lurë të për Ajonin. Dërsa kampion në grupë moshët e pionerve, në konkurencën e meshkujve, Bini Murati Shabani të dandaj kukën për vendin e parë. Drejtori policisë në Verizaj, zotri. Dytë, shkon për mërkim e temin. Dërsa kampion tek seniorët është Travis në gafori Amerikan. Mr. Travis, please. Këta është edhe kupën ju kësha lutë për bendin e parë. Një, nëmë, një.